Kemi folur për Gërdecin shpesh, nuk dua të përsëris veten, me prova dhe me fakte, është një grup, një organizatë kriminale, do thoshja unë, organizatë kriminale shtetërore, sepse është një krim shtetëror dhe ky krim shtetëror, i cili vrau për të realizuar kusarinë e tij me pasurinë kombëtare tonën, me armët e Shqipërisë, me barutin e Shqipërisë, për ta përvetësuar këtë familja Berisha, pra kjo familje vuri në lëvizje gjithë shtetin, gjithë institucionet e shtetit, Ministrinë e Mbrojtjes, vuri në shërbim Ministrinë e Drejtësisë, vuri në shërbim Ministrinë e Financës, pra vuri në shërbim disa institucione këtu të vendit dhe përveç familjeve të vet, futi pastaj aty edhe mjaft nga këta që ishin shërbëtor, domethënë, të pushtetit edhe të familjes Berisha, duke bërë rrethin e përgjegjësisë të madh për Gërdecin dhe realizoi faktikisht grabitjen dhe mori rreth 1 miliard euro janë marrë aty nga Gërdeci, nga ky trafik armësh edhe nga kjo vjedhje e hapur që iu bë pasurisë kombëtare shqiptare, por që solli faktikisht edhe pasoja nga më të rëndat, siç qenë 26 të vdekur edhe 300 të tjerë invalid të përjetshëm, që në pikëpamjen ligjore dhe ata quhen të vdekur, por mbetur në tentativë. Kështu që krimi i Gërdecit do ndëshkim, nuk është ndëshkuar absolutisht askush, u mbulua ky krim, këtë krim e ka mbuluar Berisha me familjen e tij, kur them me familjen e tij kam parasysh numrin 1, domethënë do ta konsideroj një unë, të familjes tij që mbulon krimet dhe që është Argita Berisha, e cila e kishte në dorën e vet pushtetin gjyqësor, pushtetin e prokurorëve e të tjera, pra ata pa urdhër të Argitës asnjë gjë nuk kanë bërë gjatë kohës që ka qenë në pushtet Saliu, po edhe tani, domethënë, ajo ka ndikimin e vet në këto organe dhe përjedhoj nuk vajtën në bankun e të akuzuarve këta që i bën këto krime, që jo vetëm vranë 26 atje sa vranë, po pastaj vazhduan të vrisin edhe të tjerë me radhë, ata që kishin dijeni për këtë vepër të rëndë penale, siç që eliminimi i Trebickës e tjerëve, domethënë, ka patur dhe viktima tjera pas 26 të vdekurve për këtë proces, dhe Mediu është jo kokë turku, po pjesë e kësaj organizate kriminale, sepse Mediu me urdhrat e veta i hapi rrugën dhe e mori Gërdecin e çoi aty ku nuk duhet ishte kurrën e kurrës, aq më shumë kur nga ushtarakët e vet, nga shefi i shtabit përgjithshëm të ushtërisë dhe nga ushtarakë të tjerë, ju tha prerë edhe qartë edhe këtyre kriminelëve të organizatës kriminale që mos e fusni Gërdecin aty, sikurse mos e fusni edhe në Bërzhit, dhe për arsyet që dihen dhe që më tha, në vendet të banuara nuk futen kurrë, domethënë fabrika të tilla që janë Çernobile, por këto ndërtohen në vende të pabanuara me një largësi minimumi 50 kilometra largësi ndërtese, dhe atje pastaj edhe po të ndodhi një defekt apo një sabotim apo diçka tjetër në këto që thot Mediu sot aty në gjyq, e shumta, domethënë aty do ketë prishje të bazës materiale e tjera, por nuk do të ndodhi që të shuhet Tirana, e të shuhet Rinasi, e të shuhet porti i Durrësit, na një kemi të vetme në këto ne, se ti ndërton në zemër të kryeqytetit dhe shkakton pasoja kaq të rënda. Sikurse kanë përgjegjësi penale dhe ende, domethënë, po pyeten si persona që kanë dijeni, po nuk po merren të pandehur, Shkelzen Berisha që duhet marrë, Sali Berisha që duhet marrë në përgjegjësi penale, Aldo Bumçi, ministri i Drejtësisë, duhet marrë në përgjegjësi penale për këtë çështje, duhet marrë në përgjegjësi vajza e Fari Balliut, ata të tjerët pastaj që janë të lidhur me këta, edhe që e bën faktikisht Gërdecin dhe përfituan nga Gërdeci, edhe kryesores këtyre nuk po sekuestrohen pasuritë me njëherë urgjentisht, me qëllim që të sigurohet padia civile në procesin penal, domethënë shlyerja e dëmeve, sepse këto familje kanë marrë, domethënë shpërblim, po shpërblim kanë marrë minimumi i atyre që u takon, duhet shpërblimi të jetë në proporcion shumë herë më të madh, por s'ka dhe pse i paguan shteti shqiptar këto. Këto duhet t'i paguajnë pikërisht këta që e bënë, këta që përvetësuan, këta që vunë pasuri, këta që po pastrojnë produktet e atij krimi edhe sot, këta që kanë lekë në banka nga Gërdeci që i bënë dhe nga krimet e Gërdecit, këto duhen sekuestruar dhe konfiskuar me qëllim që t'u jepen familjeve të viktimave. Strasburgu foli, mbasi ka folur Strasburgu, të mbash qëndrime të tilla, domethënë zvarritëse, edhe qëndrime të tilla Hë sot, hë nesër, shty sot e shty nesër, pa ngritur akuza kundër këtij kësaj organizate kriminale që bëri Gërdeci, po ta mbash ende procesin me një shpërdorim detyre të Fatmir Mediut, është punë skarco dhe e SPAK-ut dhe SPAK-u tashmë që ka vendimin e Gjykatës Strasburgut të mos luajë më se po luan me zjarrin. Nuk luahet me zjarrin. Gjykata e Strasburgut Është superiorja, superiorja dhe Gjykata e Strasburgut është drejtësia europiane atje ku ne duam të vemi dhe që të vemi në Bashkimin Europian, nëse nuk i zbatojmë këto vendime të Gjykatës së Strasburgut, ne nuk na qas njeri atje, po na pështyn ato kthehuni mbrapa edhe ik një herë luftoni krimin e kriminelët atje që u bëjnë Gërdeca, pastaj hajdeni këtu në Bashkimin Europian. Avokat, qoftë se ndalojmë në ngjarjet dhe në zhvillimet përsëri të aktualitetit politik gjatë ditës djeshme në rrugën e shpresës që e ka quajtur mbështetësit e rithemelimit dhe të Sali Berishës, në dritaren ku flet gjithmonë Sali Berisha ka dalë një prej deputetëve, ish-deputetëve në fakt apo eurodeputetëve, Elmar Brok i CDU-së. Në fakt ishte pak e habitshme, duke qenë se Berisha tashmë është arrest shtëpie dhe nuk duhet të ketë akses apo takim me asnjë përtej familjes vet, por duket se tashmë edhe vetë një prej njerëzve i cili ka vite apo ka qenë dhe eurodeputet, ka qenë edhe aktiv në politikën gjermane, Elmar Brok ka qenë prezent tek shtëpia e Sali Berishës, por gjithashtu ka mbajtur dhe një fjalim para mbështetësve të Berishës. Problemi qëndron këtu. Në radhë të parë, ky nuk është problemi i këtij gjermani, po është problemi i vetë uh, Sali Berishës. Sali Berisha kuptohet e ka humbur busullën prej kohësh, edhe është një kufomë tani, domethënë politike, por edhe një kufomë njerëzore, sepse ai e ka humbur e ka humbur sensin e, e të qenurit njeri i përgjegjshëm përpara ligjit, përpara drejtësisë, një njeri që t'i thotë vetes më në fund që edhe unë jam një qytetar si gjithë të tjerët dhe derisa ligji funksionon për qytetarin më të thjeshtë, funksionon edhe për mua, bile shumë herë më shumë duhet të funksionojë për mua, se kam qenë ish president i vendit, kam qenë ish kryeministër i vendit, kam qenë shefi i opozitës dhe për rrjedhojë pra ligjin duhet ta kem të shenjtë dhe nëse do më vinte ky ish deputeti gjerman do t'i thoshja jo, se mua më ndalohet të komunikoj me njerëz, duhet të komunikoj vetëm me familjarë të mi. Mirëpo Berisha nuk është natyrë e tillë, Berisha është një soj njeri, një soj njeri, domethënë, pa tiparet njerëzore, pa koshiencë, pa tru, se po të kishte tru do t'i vinte pak në lëvizje edhe do thoshte që s'kam pse i provokoj organet e drejtësisë, s'kam pse i luaj me nervat e tyre, të cilat më prunë në arrest shtëpie sepse nuk zbatova detyrimin e paraqitjes, po tani mund të më çojnë edhe në arrest në burg, sepse nuk po zbatoj ato kritere që janë vendosur në arrestin në shtëpi. Ky njeri nuk e bën këtë gjë, ka zgjedhur rrugën e asaj që të më falni, po vetëm të lej, edhe ai del atje në ballkon ditë për ditë e le, pa patur, domethënë, pikën e, e dhimbsurisë, pikën e shpirtit, që po i tmerron e po i çmend ata banorët atje të, të pallatit dhe të atyre pallateve aty rreth e rrotull të cilët dëgjojnë ditë për ditë të njëjtat prralla edhe të njëjtët njerëz shikojnë me sy atje që thonë të njëjtat parulla, parulla që nuk u dalin nga shpirti, po u dalin ajo 10.000 lekëshja që u japin ditë për ditë atje dhe që i mbajnë me rrogë, domethënë, ata 50 protestues që kanë ngelur dhe që Po vazhdojnë ata, duke bërë në këtë mënyrë Saliu, domethënë, duke bërë dhe një lloj pastrimi të parave.